Të gjithë ata që do të aplikojnë për lejen ndërtimi do të aprovohet vetëm nëse përdorin materiale që ndikojnë në kursimin e energjisë. Një kriteri i tillë është paralajmëruar nga Ministri Energjetikës Damian Gjiknuri, kusht ky i përcaktuar në Ligjin e ri të planifikimit të territorit. E kemi bërë kryesisht në godina publike, në shkolla, duan të bëjnë qytet studentit, në vende të tjera, sepse është krejt normale, shteti do ta fillojë nga objektet publike. Shteti është në pozicionin më të mirë për të pilotuar, për ta promovuar këto standarde në godina publike. Cilësia e ndërtimeve në vendin ton ka bërë që qytetarët të përdorin gjerësisht për ngroje energjinë elektrike. Përdorimi i termoizolimit në ndërtime do të ndikojë pozitivisht jo vetëm tek qytetarët, por edhe në kursimin e energjisë.